Tu bo foto me Kiqën. Kiqe qa pune si ka E i kjo Kiqe. Mirë. Ky Mojsia është Po, zotin na vini ne treve. Po s'do me fol me femna më burr. Një sekond, prit një sekond, prit. Nuk du më burr. Një sekond. Pastaj keni bën famë ju boll me ta, unë nuk du me marr famë tani ashtu. Po. O, Mojsi, a e di si e kam lënë Kiqe mes rrugës unë? Fitimi, qa... Pse ke nëna bishina, fash femën shqiptare ashtu. O, Kiqe. Tani o Kiqe kam një pyetje, po do pranoj, po s'do. Kiqe, Po, nga pari e Kiqe. Kam një pyetje o Kiqe, të lutem, nëse do Kiqe. kemi u përgjigj, nëse nuk do mos u përgjigj. A kanë bën famë Mbylli çik sa se me jena ty? vllezër muslimane, o Kiqe, nuk A jena kanë mos bën i diku. famë me ty Kozaku, Dionis Biba, Alex Visha, Ols Nazari, dishin me bë fotografi diku. Edhe Skerdi, edhe Skerdi, doktor Skerdi ka Si bërë. njoh të tjerë, po shta si njoh. Dëgjo, dëgjoj një sekond tani, unë do ta përmbledh vetëm me një llaf, ty ti ndaç kupton, ndaç mos e kupton, se mu s'ma ha trapi, e kupton? Fakt. Bravo. Problemi është se gjitha që përmendet ju i kam kalu durësh, e kupton? Që unë s'kam nevojë për Ja, famë. modern, i kam kalu për durë. Hara, Ols Nazari, a ke internet? Can you Jo, jo, see me, Olsa, bro? se Are you Olsi- cannot see me? Të lutem, s'më kuptove, nuk po flas për Olsin, po flas. Jo, i kam bë mute unë tani, më shesh mjaftoj. Unë s'du të ndë dëgjoj më. Jo, jo, po flas për pjesën Tha i kam kalu krejt për durësh, ju do të thotë që ju keni bë foto me ta vllai po për famë. I kam kaluar gjithë, i kam kalu për Mu s'më durë. intereson. Baba, po mu Kiqja nuk njeh fare në jetën Po, private. nuk ka lidhje Ore Olsi. vllai, ju keni O, dalë në Viktor. Instagram? O Viktor, Urdhra. mu herë mu la Po mundësia nesër me pas një nesër do Kiqe, të vlla takoj unë e veç lash për mes një tato rrugës. me si. O vllai, Nuk e ju, gjeta ore, sot, unë i a kam pa prandaj pa në vetëm. Do ta Instagram, sjell edhe në po thonë. Barcelonë Kiqen. Do t'i paguaj hotel, do t'i paguaj pushime një javë, për shef. Ju, po ku të Unë, paguni ju më burr ju edhe me nëse baj bëhet fotot xheloz. kërkoni lek mas 2 orësh po burr. Po le më bxi. Me që bëhesh xheloz. Po le më burr mos ta rrajm publikun. Qa bo, qa bo ti me si? Këta shta se kanë dalë me Kiqen mas 2 orësh i kanë kërkuar lek për kafe, më jep lek për hotel që kena ngel në rrugë. Po po di unë qa kërkojnë njerëzit do të mos merrem me unë. Jo, ne mu të hu të u ba uqin. Jo, ku Ky vetëm se nuk më shan dot se më kishte shaj herë aty. Ore, Po më do Shaj, fort, unë më s'ka shaj. shans. E di ma, po jam të të ngacmuar. Ka shans me shaj. po, mos Ore, më- kujt- më- Kjo që unë e shaj sa ngacmoj unë që të uqin, më kishte shaj, dhe se nuk shan. O Mojsi, varet kujt i kanë kërkuar zemra. Jo, po më dërë të mua, disa Po, ditë di. njerëz. Ha? O Mojsi, Unë fort repoqin. o Mojsi. Gjoj çik në gjorëni. Rëp të du fort, ma shumë këtë Po, në internet që të uqin durë. O, Oj. po si, tani do bëjmë i loj me dënime. Që dënime shumë e shumë. Edhe ne dënim tron. Unë e Kiqe e të du. Nuk jap unë gjinis femërore dënime trona, vllai. Unë jam shqiptar, nuk jam pak nga I Pakistan. bëj unë për Kiqen dënimet. Ja, vllai, nuk jap dot rëp dënime. Kiqja s'po dënime. S'kujt dot me dënime. Qa ti thash në anë. Pas kena pi të dy të më. Rëp shkëtimja gallatrë. Nuk në mut. Mendoj se pa. Qa po kjo mu? O Viktor, Ja? Rëp je gallatrë. Olca, hape se do të tregojmë dhe historinë e Kiqes tani. Time Jo, me tani Kiqen. nuk duhet, o Kiqe, nëse do na le vetëm se unë kam pija shash, nuk duhet që të ofendohesh. Ky ka pija shash, kena pi të tre. Jo, ky Olci nuk pi, po. Ja, shash, tani, gjoni Nuk këtu. jemi ofenduar në atë. Olci nuk pi, po na dy Mos pime. e vrisin me O, i Viktor. vlla. Po veç ju pastaj mos i thoni Kiqe, Gjoni, thot Kiqe, Gjoni. mos thuj këtë Kiqe. Fut, Jo, nuk duhet që të ofendohet o vllai, është femën, nuk kam shef të bëj më abete kështu. Oj, Ha vlla. par zotin gjoj çike historinë me Kiqen, a mos, është gallat. E lem rrugë, I tjera Viktor mos oj. Vi prej Gjermanie, Olca, Angjo. Edhe me i shok në telefon, shok për meri, o shok, qa tu bo, ti më si, e, mirë, mirë. Sa jena të dalë sa për kasa, sa që dalim, edhe bëj dushe këto më u vesh, Olca. E, po sa vishën, e merr Kiqen në WhatsApp. Sa qa të bo, tha, ti më hiq, sa është të dalë për kafe. Një sekundë, po ta rregulloj më po. Dhe mu tha, do më ftosh për kafe, tha, edhe i them unë, o Kiqa, gjyshe gjo me Kiqen, gjyshe. Tha, është për zotin, tha, se jam të dalë me i shok për ta marrë. Dhe e mora telefon të larmoj, tha, për 5 minuta. Edhe e mora të, thash, shuk shek, është i shoqe, burr, thash, që hyj aty në Instagram, Angjo. Thash, ta morën për... Ndodhi? Okej, okej. Okej, që ku je, thash, una? Në mullini bullgar, thot ti. Më si e kapi televizorin krasha. Shill, më. Jo, jam afru më bish. O, ngjoj qik, o Viktor, ngjore. Pa më dhe. Të mullini bullgar. Ka, ka, okej, thash, se erdha, koti, ki që se erdha. Mori shok tjetër telefon, ore, ku o mullini bullgar, tha e ke mu të në Ne nale pak o vllai, na zhuni edhe ne lek o shokot, se si në të pa na lijas të njerëzit. Në gjonon? Ky bosi tani po Mullini kërkon lek. bullgar, unë e kisha në kazino atë, e ishte ky mulli bullgar, në gjo? E gjej kiqen unë, o vlla, kiqa, sa i hyp makina, sa. Me vdekshin rëp. Pse e bone? Se dolën për zatër, në. Ha më burr se kiqen më burr ke dal me kiqen e u bë nami më burr. Po në gjoa Zemën as edhe kjo më burr. Nuk e di qysh ju ka pranu ju me dal me pi Jo, kafe. më rjerë se më shmene, ta marrë dhe në fuma se në i komentin ta, jo shok. Vazhdo. Sa i kiqa, tha, tha kiqa, tha ma e bukur. Me rëpë shpi. Shife Olci sa serioz atë në zhurë. Olci, pse në gjënë kaq serioz? Po duhet ta ngjojmë, po mbyllja sonit i mësis. Po Viktor, amër bukur. Po, to. Sa është ti morë në i pizza, në i sufllaqe, si dhe në i gjë. Të vajnë ta, për shpejt. Kiqa, tha, ku ja unë këta thashë? Qa të dimi? Tha, do, duro zoto me karkaleca. Kjo. Risotto. Se qa ma nga 3-4, era parë Risotto. E qa ndodhi o vllai? Era parë që ngjova për kiqe, solco. Kur vje puna, më vdek familja, hajde ikim. Po, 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 po. Du sikleti tani, tha, ço vlla. Tha, dash ato, do I marr. tani sa lek bë risotto. Po, prit. Hajde, thash, e kiqe, ikim, ikim, të risotto, tani të ikim. I burr aty, i di këto të stacioni autobusit, vlla, që shesin farat pjek me cigare, pjekin mistra. A ishte aty, kiqa, tha, du fara u, tha. E ma mena kiqa, ro. Tha, du fara u, tha. Tha, shku ti morë mi fara, tje e, tha, ku o ky? Tha, shna ma e fus do, jo, jo, tha, se kom lek vogla, tha kiqa. Okej, ik merr fara. Mu më rrugë, është shok, e di semaforin tani? Mu semafori për ishte e kuqe. Ishin ja dy veta më rradhë vinë të kiqa e treta, atje, a gjo. Edhe iku mlatë. Qa ndodhi? Jo, ja ta them unë tani, ja, se këtu krenohen me këtë gjë, kupton? Ka Po, thonë. ma da ky, një sekond, një sekond, Olsi, një sekond, se mua nuk më plasë më la ky apo risotto. Sekond, të kiqe. Jo, një sekond, një sekond. Prit më të tregoj unë me fol ti, prit, prit lutem o kiqe. Olco. Po ja pra më le aty e rruga, vlla, hajde Edhe u krenohen pash me në këtë, sy me tani, to, se ne Angjo, atë- se u hap semafori e shit do vlla. U pash në sy që, qa do bosh vlla? E ven dyshimi thash unë ti? U verdi pyetje ka shoku im. Qa do bosh o vlla? Thash e ven dyshim ti o vlla, thash unë, Angjo. Makinën të dhe, shoku im gaz. Me Çe makinë kishe ti ti tim? Ishte ime, ishte aty shoku tim, Benz më ishte. I Benz 100 190 që vlla. Ku do dalësh o Timi? Ku do dalësh? Ku kush është mesazhi i kësaj tregimi që dhe ti? Duam të di mesazhin. Mesazhi është o motra, Po hajde pra se qeshim, hajde qeshim, se ja le një femër E rrugës. merrni këtë lojë, o vetë. Po, ti e di Gjuni në gjaha çunë, rëp të motrën. Bravo. Gjuni më burr në gjaha. Ti ma eco, ti ma eco, ti Sa ma fjali më i keq që kishe, ma jepi emër mi emër, rëp do të nisi kafe për respekt. Të lutem, të E lutem. di se unë du fort të kishe, po e tregojmë për gallat mër bu. E gjona të kaluar. Po kiqe. Po qa ndodhi më në fund o bish? Ka thon, ka thon timi kush pagu risotton, o shok. Ka thru o vlla iga Po unë qa ndodhi më në fund o bish? Po ti jem gjumë, o mësi. Ti e Ore ka një qëllu sekond tani, a televizorin. flas unë a dal fare nga live tani. Tani e ka radhën kiqe. Ka që muhabeti kështu. Unë Olsi, sa kisha ardhur në Shqipëri atëherë dhe në momentin kur nga fshati vjen, nga fshati vjen metropol, ti nuk e di Tiranën, e kupton? Je njeri i paditur. Sa kisha ardhur në Shqipëri apo sa kisha ardhur në Tiranë? Sa kisha ardhur në Shqipëri, sa kisha ardhur në Tiranë. Se si nga Tirana ti Po ku kiqe? ishe ti? Po kam qenë pra në Greqi, kam qenë në Greqi për pas era në Shqipëri. Ah, Nuk njihja njerëz, e kupton? Dhe pastaj nuk e di si ka qenë, a e mora unë, a më mori, ky se po bën shumë vite që ma More ti, more ti. Okej, në rregull, lutem, flas unë dhe do dalë se nuk ta kam qefin. Okej, okay, hajde, fol të ndjemë rreth më të madh. Kaq. Edhe Kish do të më hajde nuk nuk se maj mend fare se ku po ka pas kam pas jetuar atëherë nuk maj mend fare një herë. Te Loli, te Loli. Më mori, erdhi më mori me. Ai që ka bë gongën trëndafili blu. A po, te Loli. Okej. Mos do të jepa ditë fare. Do me thënë ti o vllai doli me mi femën, po sa gjë madhe o vllai. Po, po doli edhe. Po lash mes rrugës o vllai. E ka kërë sot kargaleca kiqe, o vllai. Çka kërkonte, po ku ka pas kargaleca në kohë? Kargaleca, o shok. S'i kisha ngju kurrë në historinë time, o vllai. A ke dalë me femën ti o shok? I ngjove, i ngjove. O vllai, po isha isha nis për kafe unë, o vlla. Ato zoto kargaleca bleshe i paletulla unë, o vlla. Si do të kështu darë kargaleca, ore? Ore, Mujsi, po ti Mujsi tani, të lutem, kur tjetri thotë ça do, ça do bëjmë, ku do ikim, thash unë do ikim do ham darkë, në po. rregull, tha, tha që shumë Jo, me lam për kafe, thash jam të dalë me qërë. Po kam i pyetje të sinqertë ti. A pyet ti për shembull partnerin? A do dali për darkë? Kur ti Një sekond. Do dali për darkë çfarë them jo? Po mirë kiçe, i sekond, i sekond. I sekond mi të lutem, ose i sekond. Kam një pyetje, i sekond. A më bëj ajo vetëm i gjosh, të lutem. O zemra vogël, Xhelalin, kur ne sena për kafe, unë e bëj llogarin, ça ti mund të morësh ti, mund të morësh ne i pije, ne i kanoqe, ne i gjo. Ku e di ti unë kisha 10.000 lekë në xhep me. Bravo, a pyet tjetrin se a ka lekë a s'ka. Nuk mora unë kastile o ki qajte do vish dajmë në një. Mirë, jam, mirë, tani jam kurioz. Tani, po ta menosh mirë e mirë i bie që se do mboshe. Jo, kam një pyetje për Kiçën. A pyet kjo për shembull shokun a ke lek? Okej, i sekond se kam unë një pyetje për Kiçën që është pikant. Për sa të vi. Sa. Kiçe, tani jam kurioz. Ti po ikshe me hungër rozoto. Ça rozoto a bish? Po, ti mi e di qa është. Ça është aty? Viktori, Viktori. Tani, e, ka pozicion. Ça rozoto, tani, tani. Ça është a vllai më? I sekondë, kurse nuk e kam pyetjen aty. Tani, këto fara. Pilaf. Po këto pilaf, për ti s'ke pas këtë mishit pilaf femne së bish? Ore, dëgjo, Olsi, po të ta shpjegoj. Apo i kishë më hungër risotto, fara që deshë. Jo, një sekond, pra ka qenë muhabeti O, Viktor. Hmm. Da sa më mos flas fare. Që do me thonë risotto, vlla. Da sa më mos Jo, flas. sot e kësaj ditë, o vlla, jo para 7 vjetë, o vlla. Ku di shonë qa e risotto, ku jam mësuar me risotto, vllai. Dy, dy, Ore, ka qenë muhabeti kështu më vlla. po ti pse? Ti sa thjesht një 18 vjeçare dhe kur je një 18 vjeçar nuk mund të logjikosh ti që jam unë tani 27 vjeç. Kam qenë 18 vjeç, pyetje pyetje kam aty. O kam një pyetje kiçe. Ti 18 vjeç e ke thënë? Tash më hahen fara, çka ka? Prit një sekond, do me thënë ti 18 vjeçare ke qenë kur ke dal me këta në foto që dinin kështu për së bërin foto? Prit Martin më burr, se unë nuk jam të utalla ti mos në timin e ojë. Prit se ky, prit se ky. Po si si ri ti o vlla ça pozicioni ke. Ti ke qenë në moshën 18 vjeçare kur t'u vërsulin këta krejt për famë këta VIP-t? Jo, zemër se kam qenë më para, unë që 17 vjeçe për atë punë. Po. Jo, po sa vjeç ishe kur t'u vërsulin këta për famë? 17. Po ç'lidhje ka? Po e po të pyes më pyetje, sa vjeç e unë do thoj 20, 18, 19, sa vjeç? O do me bu denoncime kjo, o ti, o ti. Do me thënë ti ke qenë në moshë, kanë shfrytëzu këta edhe identitetin edhe edhe moshën? Qia, ferë. Mojzia, burr, burr me kanun, e. Mojzia. Keni dalë ju mi i 18 vjeçare o shoku, të e marrë makinë Mercedes o vllai qashtu? Jemi në burg tani. Këto që janë për burg të tona. Jo, më vlla, unë s'kam gjë me kiqen, në shok. Tani o kiqe edhe i pyetje tjetër. Ti kur dole me metën, me, me timin, a, a i the për shembull, a kishe shok, a i the që a ke lek ti me dal në një restorant të rëndësishëm? Si ta fare, si ta gjë fare. Po ka qenë po kiqja ka qenë gocë e vogël, po ku ka ditë kiqja kështu muhabet. Normal, edhe ti ti ka qenë i thënë vllai, s'kam lek, jo të rrenin atje në Instagram po, kam nomin. Po si sot me dal. Po si i rreni vajzat më burr. Kiqja, kiqja ta pagu rozotën, nuk ja pagu. Ti nuk do të jeni muhabetit fare, o shok. Po jo vllai, pse i rreni në Instagram o bish? Pse mos mi thënë s'kam kam 20000 lekë, a do me do, do me dhënë kafe? Qare. Ore, ta lloj nuk Të lutem, ky ndoshta s'e ka bërë vetëm me mua këtë. Ky është, ky është aq budalla sa e bën dhe me femra të tjera, se me mua s'e ja pyet shumë, e kupton? Po ky e bën dhe me femra, edhe ky duket ca lloj bobozari, ca lloj prezaq mashkulli. Për mua kush? Është zemra ime e vogël ti. Është shpirti im e vogël ti. Për mua je i copë barboni timi, kështu që më vjen keq që po ta them edhe nuk e pse krenohem. Faleminderit, faleminderit për mendimin tënd. Jo, mos e ofendo më, po sa do të ofendu ky, po. Mos e ofendo. Mbaroi filmi. Timi me 190 borxhe. Ndërë të motën, mos e ofendo. Po një herë ta them prapë. Pse krenohesh tani? E e bëj me femra. Kur s'ke, zemra kur s'ke bole, mos dil me femra tjera. Më vjen keq që po ta them. E kupton se ti me Xhelalin ta. Bole, më shumë bole kam unë. Një femër, ngjo zemrën, ngjo. Po le ça tani pirdhe që hapesh mbyllësh këtu në TikTok e Instagram, ti si ke shumë. Hapem pse hapem mbyllësh, u bëj ke pas hapem. Në maqë vetu mos më detyro tani dala vetja tani. Ja, mos e ofendo ashtu ti, mos e ofendo. Jo, mos e ofendo. Kaq, mbaroj. Im ka si muhabet e kisha. Mos e ofendo ti kiçe. Ku e di ti sa ka i ka shu bukë si ka shu kalamajtë. Le mos e ofendo tani se është ofendim. Po tani pirdhe këtu kot. Pse kaloni vetëm në ofendime më buz? Para 10 vjetësh, para 100 vjetësh, ha do do krenohesh, do të një pemë, po le pra tani aman qatë. Ky Moisia, ky Moisia i po të gjitha. Dy orë Moisia s'boni asgjë, ju tregu të historinë. E, Po ku pati ta njona, me rob shpi. Sa i ka ka për. Po si ka? I ke kitë. Po si njona të zoguzi. Me rob shpi, më doli të zoguzi, o vlla. Qa lloj kaçe kam bërë. Shu, orco. Pa mësy mësy, ishte shoqja kiqës, po ishte si trans. Me timin në e motra gallatrët të shpisë timin. Gallata. Gallata. Unë vetëm timin fus nga këta të famshin drejtarës, pra ne këta të tjerët, me lek. Rëp më ka fut Viktori, sa herë. Me nënë e motër. Unë shanë këta Alex Visha, Kozaka, këta duhen nga i dollarë. Qa ti me fillave këtë atë. E, po pse ke fiksim me Alex Visha, djela, se me vërtet. I pyete nga publiku, më i si Doda. Pse e ke fiksim Alex Visha? Unë fol në privat me ta më po. Ore, fol privat, privat flasim edhe unë edhe timi, po ti pse? Po unë flas sa herë ti vi telefonit, hap telefonin o bish, kjo është problemi. Kujt kush hap telefon? Dera bish se mora vesh se në Zvicër kishin një tri orë mas dere, më por i kam marrë vesh krejt gjanat sot ordi. Në i si erë si në kryosë. Leja xhia se kishin ngel edhe mas dere, njëri kishin shit për jashtë, ta kishte plas huni. Ku? Ishin zanë për pare, për lekë, kishin një nda, unë, Uels Nazare, di si jam unë, Uels Nazare, unë jam teknologji, shit. Unë është ti këto, unë isha aty, s'pasha. Uels Nazare, 1800. Po, ti bisha, mos rini du shaj tu, anjo, mos ri du shaj Viktor. E shan, ja u shifsha dhe kushan, më mrëmë. Majsiri unë, anjo. Mos hajde ni këtu gjatë nëse s'ju shef Mojsia, a kupto ti? Uels Nazare, shive, 1000, po, Ore ata që më shanë jam t'ju shi motën në zhvishin leku, a di pse i kam ble këtë telefon? Po më ri pa frikë o vlla, se ti je vlla jot o. Po tim, shife tim. Tu kam për të shkrujt një një Snapchat karuci i madh i Moisisë. Tu kam për të hapi adresë me i gjujt vetës. Këtu do shof komentet ose do fol me këta gjyshet e këtyne robt e këtyne që më shajnë. Do i degjeneroj shit javë që ato ardhën. Do shkoj loja 4 milion në shumë. Kush him privat 4 luana. Robt e motën aty. Si si? Kush femën pranon me hin në privat 4 luana? Si kush femën, dhe gjush 4 luana ti? Do, jo do mi gjuje mu mërë ti. O bish, po janë t'i gjy këtë gjoks më burë. Rëp, tani metër një qofte, jo natë pashë më burë. E, o më burë. O më si më silli që trenin në shumë. Unë do ta pret më burë. E, shefa të jërë që Pret, 1800, 1800. 300 janë internet muj. Pret. 100 gati në internet muj, me tanë që teknologji, kujton ti si zbërë, si gjanë bish. E ngjove që tha kyre. Ha. Ore, ky mashtron në vlla çdo tre fjalë. Unë. O më si. Sa motrën edhe çka keni bën në Zvicër i di këtë, mos t'i shesh në lek. Ngjok. Ne shpjego dhe një herë tani, sa luana do të gjujnë gocat edhe kujt i gjujnë vlla. Pesë luana një femën, veç me hi me bo muhabet me mu, me më thanë përshëndetje moj si do të. Po, kush janë këto goca? Shto si zhyn kolgjok se këtyne të shkurtërve o bish. Ti e bë, që e bë xheloz. Po kolgjoka, po kam hyrë unë duket me kolgjoka. Po, a është ai çuni që që rrin në Tiranë, që rrin që Po, se ka hap rent car, me me me, me luanat e mirë. Tre makina e kam ble unë. Po, po pse po, e ke ti? Pse pse e ke marrë natën? Po se kam marrë natën. Da erdh ky shoku im. Po pse e thu kolgjoka, kolgjoka, ç'punë ke ti me kolgjoka? Që si intriga tani. A sa i trinjë, po më vëtë në zori, më none më të më burë, rëp të shpi. Rëp të më të ke fillu më bëj intrig. Hap një të tre, lujmë të tre, kush është më i forti. Jo, më hull trenin një, ta shoh trenin. A më burë, që jam të të hedh më burë. Më si, Tren më burë, ha më. po si se ke gjujt i avion të shoku për respekt me sa. Da që none, motre, meriton. Tani, Rëp të shpis kam i tren- zhyt këtë njerëz se s'ja vlen o Po zi. më si, i tren ke unë se e fitova herë. Mos shani se ja u shiva rëp, ma mbrojt Kurse- kajnë pizzeria unë. O, qa Le, pizza ma s'u buta. shi, motrën vi me Kurse- Kalashnikov para shtëpia. Po, Kalashnikov. Kurse Ha. timit hulli, hulli avionin. Mu trenin se ta fitova, ma ke borxh mu Po, trenin. a tre i qikun, për pse u ftova ju, ngrejnë pak audiencë, sa është adresë e re, më. Gjy me Mojsi në shok. Po nuk e kam më burë në shi telefon. E, po ti, më është Po më si, Gjuj tani aty. ky Gjuj tani bezdi vëlla, ky mashallah. Pa e të zgjej gjo për 30 euro, na çmeni. Pre të bish, se i shinë shëti e vllaj, I qinë që timit, i qinë që mu, vari ka. dhe i shinë shëtim. 200, a keni bërë vetë. Në rregull jemi. Po na i gjuj pa ti shohim se s'po. Po a di sa më tha ky më burr, te shesi top me 200 që tha tani, tani kërkon një tren. Po atë vjen marre më burr edhe mafioz edhe kështu. Po zor. Po vlla, këto janë lek deklarume. Rëp të di edhe unë vetëm këtë nuk ta trapi rëp me Gja çdo. thot njoni, 100 dollar 52.000 lek bëjnë, thot, i bi. Por ti nuk e di sa bëjnë atje, po këtu ke unë bëjnë fiks 100 dollar, 100 dollar blen, unë flas për shtetin tim, o vëlla. Unë se di janë jo shuku. Po më si, Tren, moj si trenin. me rëp shpije o çuna. Ape i loj më burri herë. Ore, Ju I shi- sekondi, i sekondi, rajde hape, o Jo, i jo, sekondi, mos e vllai, hap. ta ti Mos bëj i tren. Fanatiku, o ta shifsha gjyshen, kush ta ka thënë çat trenet, shifsha gjyshen në arkivol ty. Po më si, Ha. sa ke vllai i parë në Shqipëri, trego drejt. Me nane motër shtashër ti kam 600.000 dollar në bankër, ti nuk më rrot kari për njërin botë. Rëp të shpisët. Ky thot Sa ke, sa ke vllai i parë në Shqipëri. Shtash kam atzia 600 milion lek në bankër. Rëp të motër në ty. O shok, ky Kam po thata të deklarume. parë në Shqipëri. Kam, kam nërtime aty o tim, me nane motër, shpia, makina këto, kam një 1 milion e 300.000 dollar. Bravo, me rëp. Unë i besoj për vete. Nane, vese si kam pagu.